Tash jemi në xhamin këtu më të madhe në fshatin Bradash, ku është xhamia më e madhe dhe e vetme e këtij fshati. Këtu veç pak më herët u shpërndon banor për arsye që është edhe ditë e gjymos sot, edhe unë e bona hyrjen me bismillah. Është tepër investim i qëllum edhe i madh, edhe siç po shita përmes pamjeve, është ndër xhamit më të pastra me sa kam vizituar në Kosovë. Po më duket xhamia këtu e fshatit Bradash, ku mundet me pa përmes pamjeve, ka edhe një obor tepër karakteristik. Mu përballë xhamis është edhe shkolla tjetër, paralelja tjetër e nxënësve këtu që vijojnë mësimin. Fiks këtu përballë xhamis është edhe shkolla e dytë e këtij fshati. Mu përballë xhamisë së Bradashit, këtu në këtë hapësirë të vogël e kemi edhe shkollën e dytë në cilën vijojnë nxënësit mësimin, apo paralelja e dytë siç po njihet nga fshatarët e fshatit këtu. Po ashtu përveç shkollës në të njëjtën hapësirë është edhe zyra e gjendjes civile këtu, po edhe në anën tjetër është edhe shtëpia e shëndetit për fshatarët. Qa dole kësaj dhe mas pari? Në është po shkej qëtë të mjeku. A jeni të knaqët me për kujdesin që vja u bojnë? Kush, këtu a? Këtu, po. Po, vallohi në nëshë bojnë. A jeni të knaqët dhe me thonë? Po, vallohi të knaqët të mjuëm. Super. Super. Na ku pasku dolim vizitojmë fshatrat ndryshme në për Kosovë. Po. Qka për na kalëzën a i sen për Bradashin? Shkom qka të kalëzën, tënat mirat e zotit janë këtu. Tënat mirat? Kret, veç që popullopa, po shjetë edhe vetë. S'ko na i sen mongu dhe me thonë? Ti shkolla kanë me quë. S'ko? Që na pasha mësove me dalë.